me 23 prill 2026 me fillim në orat 12 me rastin e ditës ndërkombëtare të librit. Qendra Kulturore Informative Mësia në Tuzë organizoi edicionin e 5 të garës së recitimit për nxënësit e shkollave fillore me mësim në gjuhën shqipe në Maltezi. Aktiviteti mblodhi nxënës, arsimtar, prindër dhe dashamirë të librit, duke sjellë një atmosferë të veçantë kushtuar poezisë dhe fjalës artistike. Në këtë garë morën pjesë shkollat fillore Bedri Elizaga nga Ulqini, Bashkimi nga Skoraçi, Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga Ostrosi, Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga Trieshi, Marko Nuculović nga Ulqini, Mahmut Lekić nga Tuzi, Marshall Tito nga Ulqini dhe 29 nëntori nga Dinosha. Juria e këtij edicioni ishte e përbërë nga Uarda Albuneza Gjekaj, kryetare, si dhe Idris Gjokaj dhe Simon Shkreli, antar. Shoku im, kam një shok të dy tok, shkoj morë pa mërzi, me tregon, me mëson shumë gjë që si di, e shtërgoj, e pushtoj plot gëzim e dashuri, for të dua se për mua e shok për mençuri, pa për tim me durim, shoku im me ndihmon, dhe ky është kush e di librim që më mëson. Po të qeshin gjithë fëmijët, e gazi tyre të vërshojnë në botë, skamje s'do të ketë, as dhimbje, s'do të ketë, as plag, as lot. Po të qeshin gjithë fëmijët, do të zhduken kofejt dhe shtetet, do të lullëzojnë pjesë në dimër, dashuria midis njerëzve do të mbetet. Duam të jetojnë paqe. Kush e hëngri akulloren, na ishte në pak një embëjtore, e kishë rrug dhe akullore, e mama në ferra e flokbore. O sa të mira, të tërnë që vini, gjishta lupini. Një dit kur doli dielli, që ljarë nga qielli, na shkon arushin në embëjtore, e na kërkon 2 akullore. Akulloren e parë, miku arush, e përla bashkë me kaush. Akulloren tjetër, bushull për me borë, për mamin e ka blerë. Shpejt vrapoj t'ja shpjerë. Zogu dhe djali, një zog të bukur, zur një djal, a y po dridhej dhe i thoj sa fjal. Nuk t'i vjen keq që jam i mitur, si ti i vogël e s'jam dhe i rritur. Jam biri vetëm më pret, e kam lën keq brenda në folet, dhe ju më dëbor gjithu mbëlua. Më s'kam betur dhe gjëkun po thua. Bua një gjori dite dhe natë, e s'gjen do t'as një druth të thot. E shes sa u prish, fort i shkreti mot, u ri e vdiqëm, më s'durojmë dot. Zemrësime i lidhi gur, po më me zes, qështë së mur. Kërkonj, e kam që dije, që s'mund t'i gjenj dot. Gjesti shpije, ah, kjo e keqe, këtu më pruri, e gracka jote, raj më zuri, më preti më mëzë, si ty o jëmë, të mos t'i vete, gjbën të prëmë, të zëstit në pres t'angini, në punën të në përse stalini. Kam dhe unë shpirt dhe dua të ronj, të leqin, të bredh, të los, të këndoj. Unë që s'ka ment, si tot njeriu, kujti bëra keq, gjbëra unë i ziu. Le, mos me mundo, se Zoti të she, të miren dhe të ligen e nje. E s'do të ligen, po do të miren, do butësin, nuk e gërsiren,
të drejtën do dhe urtësin, zdo faqezin dhe babëzin. Mua të lirë më bëri Zoti, pse më bërë rob nga unë gjdo ti. Fjallet e zogut, djali ndëgjoj, qau dhe e puthi, pastaj e lëshoj. Faleminderit. Në mes tuaj kam qëndruar e jam duke u përveluar që tu apë pak strit e natën tu apë një dit, po të tretëm të akullohem, të digjëm përvelohem, që t'ju ndri e mire të shihni, njëri tjetrin ta nihni, për ju do ri të tretëm. As një qik të mos mbetëm, të digjem e qaj me lot, se dëshiren, se duroje dot. Unë zjarit nuk i truhem, e kur zdua që të shuhem, po të digjem me dëshirë, atë sa mund të ndri më mirë. E kur të më shihni se jam tretur, mos më ndeni se kam vdekur, jam i gjallë e jam në jetë, jam në dritën e vërtet, unë jam në shpirtin tuaj. Mos më kini për të huaj, më është falur durimi, ndaj po digjëm si trimi. Faleminderit. Kur busesh nëna ime nga Albulena Zeka, kur busesh nëna nush, më shumë lule qeli në fush, kur këndon nëna ime i nxan burimit me gurgullime, kur punon nëna nush është si bleta në lullë në fush. Kur më përkëvel nëna më dore, diçka më ngroh në kraharore. Dalën dyshja nga do shteton në përbot, duke lën këtu një fole, dalën dyshja me zipret, prap të kthehet në dhe. E kur na vjen me pranver, degëve me beharin barth, me ndonë, s'ka dhe të vogël, çdo atë është shumë i madh. Nuk maten me sipërfaqe, zjarët që i ka shpirtim, krahët larg mund të më bartin, por kam forcë edhe për këthim. E për ndjeku dalën dyshja, nga acaret zdi kumbet, kisha frik do t'i harroj, si cërimat e malit vet. Dhe më qonë të mendja larg, po t'na kthehet me i gjuhë ndryshe, ta harroj gjuhën e mëmës. A do t'jetë me dalën ndryshe? Se cilin e linjë nënës, çdo nëndi ku e ka folen, por të gjitha nënat në bot, nën të vetë me kanat dhe. Edhe ti që sot ke ardhur në tokën tënde, pas shumë vitesh, mbill këtu spaku një fidan, ta kesh rritun kur të rritesh. Mjafton sa t'jesh lërkat dheut, e kur malit los ndërmote, të kujtohet se këtu tron, e t'pet një dit rënja jote. Dhe më në fund më kujtuan, fjalët e plakut në gurbet, as ku nguri s'peshon, më rënë se në tokë të vetë. Merë një buzëqeshje. Merë një buzëqeshje. Dhuroju atyre që nuk e kanë patur asë njëherë. Merë një reze djeli dhe bëre të flutëroj atje ku mbretëron nata. Zbulon një bërim dhe bëj të lahen ato që jetojnë në baltë. Merë një lot
vendosën në syrin e atyre që nuk kanë qarë kur. Merë kurajen dhe vendosën në shpirtin e kujt nuk di të luftoj. Zbulo jetën, rrëfeja atyre që nuk din të kuptojnë. Merë shpresën dhe jeton në dritën e saj. Merë bulekun dhe dhuroja kujt nuk di të dhuroj. Apo, zbulo dashurin dhe bëja të njohur botës. Faleminderit. Lulje që me dërgoj nana e eme, lulje e dashtën kur të ka nda, nga shoqet e tuaja me lotu e qahë, kur të ka këputun me dorë të letë, nana e ime o lulje e shkret, me thue që ka thanën kur të ka dërgue, të unë me ardhën me më përmadhue, lulje e Shkodrës me thue që të ka thënë, kur të ka nisun e mira nën. Ka thanë se nana pushim nuk ka, se përzit herë për rritu e qa. Ka thanë se mira vetëm ka mbet, në shpi si cyce o lulje e shkret. Lulje e Shkodrës nanat ka dërgue, këtu në vetë misirit me fol me muë. Me më thanë se mira e li këtu vdek, dhe shiron me mpamun o lulje e shkret. Faleminderit. Gjuha Shqipe, përsi ka nga zogët verës, që valzon blerim të prillit, përsi ambli fladerës që ilmon gjinë të drandofilit, përsi vala bregut detit, përsi gjamar fesh gjetare, përsi ushtima një tërmetit, një ashtu a gjuha jonë shqiptare? Ah, po e ambel fjala asaj, përsi gjumim një kërthi, përsi drita plotu zdaje, përsi gazi pa mashtris, edhe ndihet të u kumbue, përsi fleta kerubinit ka i bjen qilve të fluturuet, zjartat valet të mëshimit. Pra, malkue, njaj birë shqiptari, që këtë gjuhë të perëndis, trashigim që në lena i pari, trashigim se alena i fmis. Po edhe ati ju thoft po goja, që për buz këtë gjuhinore, që në gjutë huaj kur sa shtevoja, flet, e të vetën e lem pas dore. Në gjuhë Shqipe, nanat tona, që prej djepit në ka thanun sa është një zot që do të dona, një që jetë në ka dhanun. Po edhe Shqip në thonë se zoti, për shqiptar Shqipnin e fali, se sot endën stina moti, do të gëzojnë këta djallë mbas djalli. Shqip, na vete, po pik ma para, na gjem tjetës kur kemi shkue, të ndjek flutran e perara. Shqip mas pari kemi këndue për armet besnike që flakue ka ndorë shqiptarvet, ka ndek këta për 10 parvet. Po për në këtë gjuhë edhe njaj leka, që rozlem bret njën si adzuni, për në këtë gjuhë edhe kastriota o për dhën dore një të në ushtrive, që sa driz djelit rota, kanë me kenë dera trimnive. Pra, shqiptar, zdo fest që tini, geg, etosk, malsi e qiteta, gjuhën tuj kur mostalini. Mostalini se sa tjet jeta, po për të gjithmon punoni, se sa të bani gjuhën tuj, fisi juj, vendi, e zakoni, kanë me umbajt larë këmbës huj. Po për në gjuhë Shqipe në bota mbarë kam ju njofë se qëfis ju keni, kam ju njofë ju për shqiptar, trima nëza si kur se jeni. Pra ndaj pra, ne edoni fisin, malin, bregon edhe malsin, me njaj goj sot brohorisi me gjutë vetër nof Shqipnia. E kujtoj mësuesin tim, pat i kur mësuesin në Turqi. Unë, abetaren e laga me lot, në zemnën me hyri fëtyra ti, les me hiqej atë dit e sot. I vogël isha atëherë, pak tia, jeta me duke loj dhe frim, por nga do që shkoja, ku do që vija,
Shihja fytyrën e mësuesit tim. Dëgjoja zërin e tij të dashur, kur binte zilja për në mësim. Dëgjoja zërin e tij të dridhur, e di ç'është mërgimi, ti agim, po unë se dija, s'kuptoja dot, se ç'është mërgimi la Anadoli. Sytë e mësuesit ishin më lot, atë ditë që fshati e përcoli. Kaluan ditë, kaluan vjetë, unë librin nga dora se leshova, me banka të shkollës lënë jetë, punët e kësaj toke i mësova. Mësova unë se këshisht mërgimi, shtëpia pa plan, sofra pa buk. Mësova unë përse mësuesi imi, na la dhe mori të largët në rrugë. Sot, kur dhe vetë meditar, dalë për në nxënësve të mi, e kujtoj mësuesin tim të parë, arratisur larg në Turqi. Këroj fshatit ton, uji i kulluar, që na bërën nga mali duke mërmëruar. Vene mbushin uj, vashat anë mban, cipezën me hoja, lidhën e një anë, cipezën e bardhë, cipezën e kuqe, gushe si zambaku, buzë si bëbuqe. E si mbushin uj, bubuq mjo ka hije, ndaj kthehen prap me hapa nuserije, ndezet ylli ballit si yll shenjë të ri, këroj fshatit ton, nxyrë argjent i lyre, që nga reze malit që na mbaron rëmyër. Vine pine uje, të rima ta në mban, ta kien me lule, pimi sy me një anë. Ta kien e lirë, ta kien e nëzirë, buzet me të qeshur, me të fsherë të tjerë. Brenave kërujnë nga dalë mërmëron, vjen të thotrimi vashën za të fjallë. Vashët se mbojare që përshkonte në kru, se që përshëndeta, se që mu të pru. Po ula kryt, e shkova si gru. Kroj fshatit ton, 8 sylle njara, në 8 krahina, kroj par, qenë ka një në bot, s'pas kërken të dytë, që na shërove plaget, që na shërove sytë. Kroj fshatit ton, në atman me flet, derdhet a që jegër, derdhet a që qetë. Po si malli zemrës, mune gjin të shkret. Derdhet a që jegër, derdhet a që qetë, po si malli vashët që djek për shret, po si malli trinit buqet për pjetë, o bobo si malli zemrës që nuk vdes për jetë. Faleminderit. Për kë në dritë ju qita, o djem, për kë ju rrita, o bi, pse u gëzova une në jetë, nanën po e leni sot? Kur kryet me mburje për ju e ngrita, kur futen e zeze hoqa, kur zjarmin në vatër, pa frigë ndezim në mbramje, kur sofrën ma thatë se shtrojnë. Në dheun e huaj shkoni, atje ku vesh s'ju marin, ku vlau të vlaun me bisht të syrit shikon, e punën e vetë solë këqyrë. Atje ku dheu i zi, rëndë do t'ju peshojnë mbi rashta, pa etni tuaj për bri. E unë, be po ju qez bredjem, në trollin që shkelet si fëmi, në eshnat e të parve, në gjakun e derdhun për liri, në fatlunin tuaj e të nipave, në tamblin e gjive të mi. Mi terni lotët, që të haroj qëto dhim. Mos me nda prej prahnit tim, e as vlau me vlau. Ja, këtu, në lagjen ton, ka plot vajza edhe djem. Po për një që quhet Goni, një tregim sot do t'ju them. E ja njiheni në daqi. Këtë djallë moshatar quhet Goni Trazovaci dhe mëson në klasë të parë. Ai është djali i zgjuar, i merr notat shumë të mira, veç herë pa menduar, i ka bërë dhe ca propsira.
Ja një herë, në një derë, pa një qenë që po dremiste. Goni ynë, për një herë, mori gurin të godiste. Edhe qeni nga i nati, hap me hap ndoqi pas, rend kë goni ngrati, pas një shtyllë u përplas. Dhe në bal, vënd i vrar, pis ju nëzi si patëllqan, kokën lidhur me të bardh, si një hoqë gonin gjan. Por nuk vuri më në kokë, a dini që bëri val? Pas sa ditësh me dy shokë, se që na gjetën një pal shkallë. Ato shkallë kishte lënë në atë vend një bojagji, por i morën t'jem qapkën dhe unë gjitën në qati. Qeshën, lojtën dhe kënduan, bënë plot akrobacira, dhe as fare su kujtuan që të kthenin ndër shtëpira. Por ai, gjagja punëtori, pasi punën e mbaroi, pomp e shkallë në i mori, në shtëpi unë nisë shkoj. Dal nga dal po bëhi natë, surit binte pa këshi, për ata 3 harakat, stinte gjë as një njeri. Kur u tekën më së fundi që të shkoni në shtëpi, shkallët zdukeshin që kundi, ishin shtukur për çudi. U vërtitën, bën, por kur pan që s'mund të zbrisnin, kalimtarve që nga lartë zun u thërisnin. Hej! Një polic na i dëgjoj, dhe kur pa fëmijët lartë, me një hera i vrapoj në përshkallë në palat. Pas t'i rendin gjithë mahalla, bura, gra, pleq të tërë, plot me njerëz unë bushkalla, s'kish ku hidhje një gjilpër. Një pal shkallë me zi i gjetën, dhe atje i shpun me vrap, rëzë murit i mbështetën që të zbristin trimat prap. Ata zbritën dal nga dal, kokë ullur pa undjerë. Goni tha të njëjtën fjalë, s'të ta bëjmë tjetër herë. Shkoj mësuesja dhe shokët ta shikonin një të shtunë. Tha Goni, kur s'ka kokë e pëson kështu si unë. Trazovaci, në trimi, në krevat përri atje. Ja këtu mbaron tregimi. Mos flisni, se po fle. E dia botën shumë të sinqerë, dhe vetën time një pjesës të saj. Por kur shgënjehesh, se n'ka letë, tullëri apo qaj. U fola njerëzve gjithmonë dërsy, ka që hidhur valu erdi vërtet. Zhgënjimi im i madh për ty. Ndaj thash, ti bot je pa drejt. Dhe qielli, dhe toka, dhe bora lart në mal, dhe dielli do të thosha, dhe deti plot me val, dhe shiu me gjëmime, dhe era me furtun, janë pjesë e botës sime, ashtu si që jam dhe unë. Pra njerëz, shumë ju dua. Më doni edhe ju, gjitha dashurit që jojni këtu, dhe flakni te i mërit. Të bëhemi më të mirë. Në doni që fëmijët tjetojnë vërtet të lirë. Faleminderit. Më vjen në mendi në shtëpi, dhe në malë, mbi lumin me lajthi. Një plep i vjetër ish në breg, ku kishte qedhin një lilek. As kush folin se mban mend, që kur në plep kish zem vend, po dihet veç një gjenë fshat, që plepi tok me te unë shat. Në supe mori që shiri, e soj gjerë në pleqëri, sa gjenerata, kra, u hodhen plepit,
kra me kra, u plakën, lindën, ikën largë, po se harruan atë prag, paçka se shkuan në mërgim, se rish mirdën fluturim. Dhe mars për mars, dhe mot për mot, i ben qerdhes një remont. Remont, e zogj, sa her fletall për poq. Me vjen në mendin në shtëpi, me mollë, dardha dhe avli, dhe se harroj do t'atë plep, ku kishte qerdhen një lileg. Se një piti akoma vjen, se nip, gjatë jeta po të them, do pleqrojmë ti dhe unë, si ne do lindin, shumë e shumë. Faleminderit. Am e bi, kararezja ndërbajama, bine vetë kështu e pyte ama. Qke moj bi që kjan e fshan e vetë let bran. Kja va shumë mori lumnana, tu i qëndise mragjil pa. Mragjil pana në balkue, e jamull tash me kërkue. Po qka kje që lotin zori, ku kje vëjma, a ku kje zori? A përdrue mos një harlis, qysh se kjano tu qëndis. Pasha nane nuk mund bari, që të mendezet bizhari. Do ta dje zezanan, pse ti veçlat shpesh mi vran. Pse shka mot moj bustjeshet, e nërktim zemras ndezet. Nuk ka gja moj nanë, sa gja, por po tam se as kot si jam vra. Diçka vlon këtë qerë dhe zanash, vlon dashnisin bia nanash. Nan dashni jam ka molis, prande kjaj o tu i qendis. Tu faft goja, bi, qpo thue? A ka shpejti mi e tërbue, po shikoj moj bi kërcuna, se po bana i heret zuna. Banat pava të mdal ndir, nuk e pështem ju me qa mjerë. Jam shqiptare, bi shqiptari, e ato fjanon s'mundi bari. S'keme m'paju tu i dal ndir, si kujton pse m'ke për ndir. As mojnan nuk jam harlis, verpse pjaj o tu i qendis, e shkan zemrën m'ka pengue, është gja dej o nan për muë. Fol moj bi, mos m'lendir grepa, mos më sheh gja, moj se do djepa. I kam luaj der, tash e mke, vëjl pënd vjetër ty sot be, t'pa qal shue tash me m'diftue, sepse zemra pesht ashtue. Nan dashnia m'ka molis, prande kjaj o tu i qendis. Pash një djele, pash një t'han, pash një zot që kpjele vran. M'difto sot, sokol këtë zan? Qfar sokolit tu e moj nan, taq moj taq se s'ma bandera, s'ma ban shpia a s'ma bandera. Me lujt menç moj nan maskuej, si kam dhan jo fjall kur kuej. E po tam se m'tendun t'motit, po tam po me besë t'zotit. Ty du fjallet me t'indigue, as ka ment me t'u largue. Zemrën dysh unë s'mund e daj, mlen qendisi, mlen t'kjaj. Nan dashnia m'ka molis, kja va mjaft o tu i qendis. Kja va mjaft ma desht ligjëroj. Se që më djetë mu t'mjerën sot, se që djetë të zezenan, nën këtë djel e nën këtë han. E një bia, zana malit, ju që kjanin dert një djalit. E për mbysmi këtë bujare, në të ndroni bin shqiptare. E tu i puf me male vaj, njatë flamur që dore asaj. Dishte aq bukur me qendis, pse dashnia e kesh molis. Liv një tokë për her dashnia, për vend të e të jetë stolia. Pe po kjesi kjo bi, rriten vashat në Shqipni. Në vend do shkojo fjallet parve, se Shqipnia ashte shqiptarve. Liv një tokë si bajshin motit, ato bijat e kastriotit. E brohoras në gzim e në vaj, rënov Shqipnia e flamurisaj. Arratisur, syr gjirosur, raskapitur, e katosur, po vajtojnë pa fund
pa shpres. Anës Elbes, anës Spres, ku e lam e ku në mbeti, vaj vatani e mjerë mileti. Anës detit i pa larë, anës dritës i pa parë, pran sofrës i pa ngrenë, pran dijes i pa nxenë, lakuri që lej dregosur, trupe shpiti sakatosur. Se që shemne derë bederet, mercenaret lebejleret, se që shtyp në jaban gjint, se që shtryp në fajde gjint, se që pren e se që vran, që shkretua nanën ban, në thundrën e përlunës, anës vjosës, anës bunës. Qirëm, digjen, i vrerosur, sakatosur, qarmatosur, asi gjallë, asi varosur. Pres një shenë, e pres një dritë, pres me vjetë, e pres me ditë, se që tera, se që paka, se që qora, e se që plaka. Larkë prej vatrës, le prej punës, anës rinit, anës tunës. Qakërdisur, batërdisur, përpelitur, lezalisur, e ndërrojnë pa fund, pa shpres. Anës Elbes, anës Spres. Lenje zavën gon nga ljumi, me buqet me zhjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pelcet kërcet furtuna, fryet vjosa derlet buna, skuqet se mani ledrini, drillet beu le zëngjini. Se pas dekjes, driti jeta, le kudo gjemon trumbeta. Pra ngrehuni, le bjeruni, korni le shtypni, ka tundare punetor, qenë nga Shkodra e gjerë në Vlorë. Se pas dimrit, vjen një verë, që do kthehem një herë, pranë vatrës, pranë punës, anës vjosës, anës bunës, arratisur, syrë gjirosur, raskapitur, e katosur, për horas me bes e shpres. Anës Elbes, anës Spres. Një piskam, token kalkundun, kërkon shqipja djem të humbun, nana thret, djalis përgjigjet, zemra nanës flak po digjet. Kur në lokja i bëzon të birit, shkrep rofeja në kup cilit. Rete zeza nisin tërbohen, preshen loq mbi dhel shohen. Thirja nanës të rënqeth mishin, duhma e saj thell djek shpirtin. Thirja nanës të fut gjallë le, biri nanës folmër ku je. O shqiptar, qas shumë vuajte, në emër të Zotit po të baj një lutje, nëse ndodhesh ndo kun gjallë, thuja nanës birë, veç një fjallë. Fol me nanën, po shte malin Zot, mos e let të mbytun lot. Se i shkoj moti veç me vaj, krue lotin sytë e saj. Ditë natë mendja në ty, loti malit pik gjakun sy. I bjen gurit, leban copa, i bjen votrës e qahet toka. Në qësh gjallë birë, në gjoma thirjen, mos ja kthe në lokës shpinen. Ktheje birë, kryet prime mleut, fol me nanën, fol mor burri leut. Faleminderit.
E di se në tokë ka dimna e pranverë. E di se mbi tokë ka plumba e skifterë. E di se mbi tokë ka ujë slodele. Ka pasanik e ka më zbathën me zhele. Por këtë se kuptoj, pse në tokë së ndonë luna, forca shtazore, jo mendja, jo puna, se dashnis, si alane kërku në vend, a thua se njerëzit janë të gjithë të pa mend. S'pat bota njërës menshëm? Pat? Po si s'pat? Po kene të plakun, o të vorfen pa fat. Prandaj, unë e dua të andren e mirë, që njerëzit i kur, me hirë, o pa hirë, dorëzojnë e përmbysin kultin e lunës, instinkt të shtazore të menisë e furtunës, dhe në vend të tyre dhe të vetë mirësia, forca njerëzore, zemra e dashuria. Panderit. Vaje, që ditën që vdiqe, që kurs të kam parë, lotët që kam derdhur, s'më janë të tharë. Shumë vjetë u bënë, sot u mbushën djetë, që kur më ke janë, dhe s'të shohë në jetë. Në qkopshte me lule ke qëndruar va, s'të vjen kesh për mua, s'të vjen ma për djallë. O angjëll i bukur, mos menon në botë, ktheo të shumë, të na mbetën ljotë. Strojmë do të patyn, ti si rampa neve, mot më qëroj të mbashk s'me ureve. Atje të kri, janë qipariz e vare. Ktheo të shumë, mos na le për fare. Mos na le të gjurë, me zemër të ngrirë, ktheo të gëzosh kur të shosh të birë. E kjelan foshnje, tani u bobur, sa rritët të rritje së karpor kur. Për ty shumë herë, qash dhe të më thot, por s'mund t'i përgjigjam se më mbytin lot. Kthej koke me njanë dhe vështroj për pjetë, duke pëshërtitur të Zoti i vërtet. O Zoti i vërtet, s'te erdi kesh për djallë, kur e marrë mame dhe më letë të gjallë. Të me kesh e marë, do të që më mirë, dhe të ronë të mëma, të riste të birë. Me serojnë foshnjat, qiri qilimit, dashuria mamës dhe për këtë litë. O Zotë jam falë, mos më letë mjerë, dërgo me vgjenin, ta shoj dhe njëherë. Se s'kum vendon mirë, more pun bardhë, që di vdish njëherë dhe prap ka ardhë, gjithun basën gruan, mëmën e baban, pa ata që mbetën si ti nuk qanë. Të vdekri lotës se binë në jetë, po lutu dhe falu të rriq djallën vetë. Doje dritë o qjellë, more dritën time, dhe me mbush jetën plot me hidherime. Tani roj pa shpres, da i zdua të roj, se dhe Perëndin tani se besoj. Faleminderit. Pas recitimeve të poezive të interpretuara me përkushtim dhe emocion nga nxënësit pjesëmarrës, gjatë vendimit të jurisë të pranishmit i argëtoi shoqata kulturore artistike Kohan Gadinosha me paraqitjen e tyre kulturore. Poetës të në koha, o për
pokcën me vajzat të reja, që pokcën me vajzat të reja.
ty. Po këtu. Hape gojën të Allah lukë sheqer. Ha, so. Hoja. Haja ty. Po këtu. Hape goja me të Allah lukë sheqer. So. Hoja. Haja ty. Po këtu. Hape gojën të Allah lukë sheqer. Ha, so. Hoja. Haja ty. Po këtu. Hape goja me të Allah lukë sheqer. So. Hoja. Haja ty. Po këtu. Hape gojën të Allah lukë sheqer.
Të pranishmeve ju drejtua edhe kryetarja e juris, e cila u shpreh e kënaqur që ishte pjesë e këtij aktiviteti në këtë rol. Ajo pati edhe një mesazh për fëmijët dhe të rinj pjesëmarrës, duke theksuar se ata që nuk janë nderuar me çmim nuk duhet ta konsiderojnë këtë si humbje, por si motivim për të konkuruar sërish dhe për të përmirësuar vazhdimisht. Sipas saj, çdo garë është një mundësi për të mësuar dhe për të bërë më të mirë. Ndërsa në përzgjedhjen e fituesve ndikim të veçantë pati emocioni i përcjell përmes vargjeve. Ajo shtoi se ky aktivitet ka shërbyer edhe për zbulimin e talenteve të rinj në artin e recitimit. Pas paraqitjeve të shumta dhe konkurrencës së bukur, u shpallën edhe fituesit e garës për vitin 2026. Në ciklin e parë, vendin e tretë e fitoi Fiona Zagović nga shkolla fillore Marko Nuculović Ulqin. Vendin e dytë, Amelia Lici nga shkolla fillore Mahmut Lekić Tuz. Ndërsa, vendin e parë e fituan Tuana Murati dhe Elif Ujkashi nga shkolla fillore Marshall Tito Ulqin. Në ciklin e dytë, vendin e tretë e fitoi Bredina Regja nga shkolla fillore Bedri Elizaga Ulqin. Vendin e dytë, Besa Lucaj nga shkolla fillore 29 Nëntori Dinosh. Ndërsa vendin e parë e fitoi Akit Kaca nga shkolla fillore Marshall Tito Ulqin. Në ciklin e tretë, vendin e tretë e fitoi Bora Kurti nga shkolla fillore Bedri Elizaga Ulqin. Vendin e dytë, Leina Popović dhe Ermira Dragović nga shkolla fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu Ostros. Ndërsa vendin e parë e fitoi Mikela Prenkoçaj nga shkolla fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu Trijesh. Me flet falënderimi u shpërblyen edhe të gjitha shkollat pjesëmarrëse, ndërsa organizatorët shprehen mirënjohje për kontributin dhe pjesëmarrjen e secilit në këtë aktivitet kushtuar librit dhe gjuhës shqipe.